Dashurmesh, sot në rubrikën WhatsApp kemi vendosur të ndajmë sa minuta për të folur më shumë rreth organizimit që u mbajt për vitin e ri 2015 të stilistëve dhe frizerëve të Kosovës, që u organizua nga kjo shoqate e formuar para 4 vitesh. Në studio kam të ftuar kryetarin e kësaj shoqate, Rehan Tuna, mirëserdhët. Si dhe shpëtim prej kuazin nga këshilli organizativ i kësaj ngjarje. Dhe nisim me juve, zoti Rehan, të flasim pak edhe për shoqatën dhe për fillet e saj, meqense tashmë ka 4 vite, pse u desh kaq shumë kohë që të organizohet për herë të parë ky eveniment? Po në drejtë me tregue njëherë më vëdisu, njëherë pritshim edhe më bëu gati që kur të bëhet letë është mirë si dohet. Arsyeja ke të festojmë një vit të ri të frizerëve, edhe të këtë punë që kemi pasë gjatë vitit 2014, sukseset e këto senet, së rrimë bashku një herë, edhe së mos të menojmë për punë, po të festojmë, të bëjmë një lloj feste, edhe le të jetë tradicionale. Kështu të qatë projekt që jemi ndu, na dulë shumë mirë, kena për shtypje të mira shumë, na kam falendëru shumë, edhe po presin tash gjithë pahën, këtë vitin e prapë me pas. Edhe me siguri që do tjetë edhe më i madhë se sa... Me siguri se shumë kërkesa ka pas, kemi e përparësi njerë antarëve aktiv që janë që edhe kanë kry punë dhe kanë nga gjatë tër vitit i kumëllodhë një vjetë, e thashë kësiri bërem të fushojnë atë arkëtojnë, e që përgjësi që super ka qimë. Për në gjyshen të shta shpëtimi, do nga të regojë më shumë lidur me projektin e këti evenimenti. Të regojë, zëtë Rehan, që ju është dashur në të shta pak ko, që të më ligë dhe ne edhe dinë se ku jeni ju si shoqat, mirë po, sa ju deshi ku këj projekt, a ishte fështirë të më ligë dhe në gjithë këta artist, me qenë se është një lojë arti edhe ajo? Ka qenë një punë mundimshme, po ja rritëm. Qëllimi ka qenë që me bo diçka një nej, bashkë me Rehanin dhe fillum në për disa opcionet mediumeve në për Facebook e në për interneta me fillum e publiku këtë ngjarje dhe fillum tani të mirëm i vesh që të shkojmë edhe në për disa qytete që letë bisedu me antarët e shoqatës të herë Kosovës dhe u damë të një mendimit rrëth qashtje që të organizojmë që të vitin e rrit artistave, kështu që ka qenë ne e mirë, besaj jënë do të gjithë knaqën, falim dërime kemi për gjithë antarëve, kështu që... Po saj përket, kur flasim për shpenzimet e kësaj, me qenë se është bërë një ndaj për qefi, edhe dështë ta zvlenë shumë të flitet për shpenzimet, kur është punë e qefit, edhe pse jo të vlerësohen artistët për qatë punës që kam bërë gjatë vitit, mirë po, patët probleme, patët ndim prej dikujt, apo ishte krejt kjo vetë financim nga ana juaj? Kjo ka qenë vetë financim i antarëve të shoqatës, po, ata... Në ndëmjes nga kanë ndalë edhe disa sponsor, sepse kishëm dëshirë që të marim pjesë edhe ata se edhe me ta gjatë ta në vitin po punoj me distributorët e linjave të kozmetike të ndryshme që kemi këtu. Ata na dollën ndime shumë të mirë, na shkum një shumë simbolike me lypë, na përpagujmë ne e më biletat shembol ushqimin, ata me na hiqë muzikën e këto sene, kështu që ju kompletohë më dollë, super dollë. Sa antarë të shoqatës janë gjithsej edhe... A patët problem, a ju zuni, a si ishte... Në zuni i kemë aktiv, i kemë 137, që jënë shumë aktiv, po jashtë asaj pëllot jënë që i podojnë më antarësu, po kada ka dole kështë të gradualisht për antarësojnë, a që letë është të mamë që është dohet. Nga është bërë përzgjedhja e tëftuarve të kësaj ndeje? Përzgjedhja s'ka pas përzgjedhja bënd të zbëndë. Krejtë antarë të këna tëftu, gjithë kanë qenë për, po diko shë ka thirë edhe dikon tjetër, edhe kjo kështu që më ujosh më antarësun shoqatë, që i letë din që shoqatë është një sani, do bishme për gjithë, ku i ndrojmë mendimet kolekt në mes veti e kështu më rohë. Mund të përmendim disa prej emrave që janë pjesëmarrës e kësaj antarë të shoqatës në fakt? Da, janë në shëvët prisë shtinës, janë në salonit stafi Sheolka, janë këtu Iba, Arbresha i Vishi, plët është më smicek me emra, ka të Gjilanit, Minka, Saimi, këta. Ka plët që s'ka nujt me ardhë, po në kam përkra shumë, që shtetë përse në kam pas pun tjera. Po
O, heroj tjera aty janë nështë. Me qenë se ju edhe vetë ushtroni një profesion të tilë, atëherë kush më mirë se ju mundi edhe se sa vlerësohet kjo, se sa duhet vlerësohet edhe të bëhet për këtë komunitet të artistëve, të stilistëve, flokëtarëve të Kosovës. Andaj edhe shoqata juaj besoj që ka nisur pikrisht me këtë qëllim që të ndihmoj edhe të ju jap mundësi të gjithë talentëve të vendit që të prezantohen ashtu siç kanë bënë për vendet ndryshme. Andaj të doja që kronologjikisht ti cekim edhe disa prej sukseseve që mund vlerësohen për gjatë 4 viteve. Ne kemi filluar më svari antar me organizu disa seminare ku jënë trajtu për ngjyrosje, premje, që këpëtë dihune. Kemi organizu edhe seminare jashtë vendit. E kemi tradicionale në Turqi që e majmë 2 herë në vit, më prill dhe në tetor, ku edhe marim pjesë në gara, gjithë sprovat i sprovojnë, ka njerë atë i sprovojnë. Kështu kemi pasë suksese shumë të mëja, që limi kryesor u konë që një pasyre mi të regu dhe tjerve jashtë që dhe të natë dim edhe dhe besa po që ditën me neve, ku përshkojmë atje. Se në dy prill shembulë që kemi qenë herë në parë, një disciplinë e kena nëzënë venë në parë, në vrijeshë Maçani, venë në parë, venë në tretë e dona prekazin disciplinë tjetër, kurse në tetorë, kur këmi qenë, kena nëzënë 3 vene, vendin e parë në një disciplinë edhe tretin, kurse disciplinë tjetër dytin venë, fare në Dubnica dytin venë, atë parë në kanë nëzënë Berna Sanxak Lënga Gjakova, tretin e dona Lajqi nga Peja. Po, në se cëllën garë që përshkojmë edhe kena një ditë që i bëjnë shove, se cëllë shtetë e bënë nga një shove. Një që shtu në prilë dhe kena pas një prezentim të mirë, të torë prapo ka qenë një prezentim tjetër që i kam pas frizer tjerë, shtu se cëllën herë që përshkojmë për ndrojmë frizer, për jepim mundësi që në mujtë me bënë një shove, me iqa tremën, me provue, i kështu të me suksesor që ka shkonë. Kena pas 9 torë ftesën nga Greqia, për një shteti që halas më nga një flamurin, po nga kam prit fenomenal mirë, super. Aty ka qenë si loj karakter garus, kem aty u përgjëm best of show, se u pregatitëm për i tukë të sajtë se Greqia e zene, u pregatitëm mirë edhe ka dalë shovi shumë mirë që suksesi i kësaj në Greqia që ka qenë, ta shë fitum një ftes që do të mbatë në Francë, në qytetin Bordeaux, prej 19 deri me 25 mars, ku do të marim pjesë vetëm 5 shtetit. Tema është ekologjia. Në atë shumë që kemi pasë në Greqia, kemi pasë bashkë në qatë temë. Këtë frizurat kanë qenë me lule, veshjet me lule, këtë që i bashkë përpushtatët për qatë temën e tyne, edhe në kanë përzgjedhë, në kanë shuftesën, jemë pregatitje të bogati për Francë, për i kina e për ashtë turbo, se Franca është djepi stilizmit, që ato të regohëm barem që ka duhet më të reguhe. Me qenë se shpëtimi mori pjesë në këtë organizim edhe e qua dhe në fond dhe mund të themi që ishte një organizim i sukseshëm, do të thëtë kjo që ndështë atë do të mund të kemi organizimet të tjera, pse jo herave tjera të mos kemi edhe diçka garuese, ashtu si që po e bëjmë në për vendet tjera, mirë po edhe me të vendit tonë letje nga ruese, edhe pastaj normalisht edhe në fund vitit letje në dhe ndaja për qefi. Keni me ndu diçka të tim? Jemi në bashkëpunim me Rejharin prapë, që tiftojmë disa stilis për vendet tjera, të mojmë Kosovë, të tregojmë edhe ne di me bo si të bënë Turqia, Franca e tjera të vende, po më bashkëpunim presi me bashkë me Rejharin që të arrim edhe ato si ja kemi arritë vitin e rritë artistave, që ka qenë një i merituar Rejhani me bashkë neve ka punun në drejtim pa lodhje, pa kur farë interesi, kështu që jarë të mirë. Mendoj. Ekziston projekti i gatshëm për më bënë një festival këtu në Kosovë, po bëhëm qaq gati që mos më në marë ftyrën, dhe që shkena shumë mësafir për jashtit, e kur dhim barem të bëjmë që shdojtë me pritëse, ku po shkojna, po kryna mirë punë, sukses po kemë, tash edhe ata me gjithë po prejtë, në hajde një Kosovë, bëni diqka e që... Unë gjithë i dhëmë aty në Kosovë, kini me pasë krejtë mirë, posë deti s'ka. Që të atje po shkojnë, po ka dhe deti e krejtë.
Pjesmarja e juaj në për këtu të quaj festivale garuese ndërkombëtare, me siguri ju ka dhënë mundësinë të krijoni edhe kontakte të reja me njerëz ndryshëm, stilistë ndryshëm, ndoshta të njohur në për vende të ndryshme. Po thoni që keni edhe plan që disa prej tyre të vinë këtu, ka diçka konkrete, ndonjë ka shumë konkrete. Emër të vendeve ose stilistëve? Ka nga Franca, nga Bullgaria, ish Jugoslavisë, këto shtete të gjitha. Dhe është një plus i marë që i malë që kretë këta që dojnë me artë, e na me bënë një prezentim, ose është show që pequjim na, po dojnë me artë në hargjime të ne, vetëm me bënë Kosovë, një dhuratë Kosovës. Se po thonë gjithë ju kena bërë, që na keni arë, na keni bërë programe, kena marë dhe na mi ju bërë programe. Shamu si një frizer të pej Turqis, kryetari i shoqatës frizerve, a i ta bënë një show fenomenal, që vjen me 20 modele, a i këtë përthet, unë e vinë argjimet mija, krejë, vetë motelin një ma caktojnë, unë e krejë kërë gëto, gratis petina. E ajo është një plus i madhë, ne vim projekt, na vim vetëm organizimi edhe mikëpritja të tëne. Garat më zhvillu, atër zhvillon edhe garat në 5 disciplina, marim pjesë gjithë edhe të jashtit edhe të Kosovës, dytë e natë ma në shovet e këtë shteteve, është një sen shumë i bukur, është edhe për ata që nuk janë frizer, për marim në këshyru, sani mirë. Kështu që presim mu finalizu që këj projekti përfëndin me si për është, dhe do të bëtë, pa tjetër do të bëtë. A do të gjenit, ose a keni provu të merni përkrahje nga dikush për pos këtyre miqve që i përmendës që kanë ditmuar në organizimin e fundit mirë, po pse të mos vine dhe pa shpenzime të tëre, po prej njerëzve të ndihmuar nga ne, nështë ta këshme cjenë më një. Kemi provu, janë të pajtimit gjithë, sepse pishojnë rezultate, kur përshkojmë na pibimë dokumente, video, qëni që kena bëhë, ku i në akonet, tash me bëhë të na, do të njerë pak ma bukërës atë e që me bëhë, këtë jënë të pajtimit edhe me drejturit kulturës, kemi vizitu të qytetit tonë, Mitrovicës për shembul, edhe me ministri, po në ministri për në ndërojnë drejtorat e kështu deri sa të adaptohen këta edhe projektin dhe të dërzojmë më dhe tyne, kemë edhe disa sponsor jashtë vendit që dojnë me sponsoru të na, ata do të vinë me reklamu produktet e tyre edhe me kom pjese këti projekti që vetëm në të zhvillohet në Kosovë. Se kanë interesin gjithë ma si her apor dhe të zhvillohet në Kosovë, me kona dhe ta pjesë mërës në projekt. Me qenë se vazhdimisht po e potenconi që ata fasionohen dështa prej punës stilistëve tonë që e bëjnë jashtë vendit, ju edhe ushtroni këtë profesion edhe ndështa të dinit nga të regoni dalimin se si që ndrojmë ne në krasim me ata artist vendeve tjera. Vesë me të regu e në një nivel njëtë. Jemi shumë mi? Jemi një nivel shumë njëtë. Masin në Greqi për mund shme nëzohën vendin e parë, po thirin atje, po thirin atje, do me dhonë për pëlqen shumë. Unë një qenë ercarë kena bo pregatitit, gjithi kom fëtu frizer tjerë pak me emër që janë të jashtit, që ka për jo mërmene, api ju pëlqen, gjithë të dhonë super, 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 super. Kështu që ka aladrata bol, edhe për qëtu me zhë përpresin më ardhë në Kosovë. Keni menduar të bëni ndonjë përpos asaj që e treguat për projektin e fundit, ndoshta të bëni edhe gara lokale të qyteteve, për mes qyteteve, apo jo? Tena jo. Kjo s'ka qenë. Përshka këse tena karakter garusi, po ka probleme. Aty dikush dohet me u gjithë, dikush dohet me fitue, për atë arsye karakter garusi, vetëm Kosovë, a ish duhet me qena, normal karakter garusi me shkue, shembol dhe 5 parë që fitojnë me shku jashtë vendit, mu që në gara tjera, po të ena nuk po bënë, aja nuk po funksionalo, se kur po kryu në gara 3 vendit, po e në vendit pari 2-3, tjerë së po fitojnë, po i dhënon, a aty në gjiria është tjeshtë, shembol dhe 9 antarë gjiris, 9 që i thonë qefje, a i pëlqen këtina, i këtina, të është... Shijet e ndryshme, normal. Shijet e ndryshme jënë. E tash kush e ka fatin edhe punën e mirë, e tash. Për ato arsye e kështë të mas mirë ti. Nëse bojmë këtu, bojmë sikur në Prishtinë që kemi pasë në 2007-ën, vetëm revjale. Se të salonën i Kosovës, mund të aboj ka një frizur, mund një revjale vetëm me prezentu e veni pari dyti mos me pasë. Mos me pasë probleme. Mos me pasë probleme. Nuk është e drejt veç kjo. Nuk është e drejt, po... Qashtu të pëllip të na. Qashtu të përkërkohet. Për mos pojë në përkërkosh, për me funksionim një shëqata. Mja buqe e pëndjeve. Mja buqe e pëndjeve. Okej, një erdhëm këtë dhe një minutat fundit, shpëtim besoj që për fundët kesh pak fjallë të nga të regosh edhe nështëta planet për pos këti projektit që e thatë, ose diçka për fund për të shtu në një falinërim për gjithë ata artist që ju a bëndajën matë mirë, normal e prezencën e tëne. Po, normal. I falim dërejt gjithë pjesëmarë që kanë qenë natë-natë.
edhe mendoj që ata kanë kalu mirë, ne jemi knaq me ardhin e tyne në atë nej, shpresoj që herave tjera do të bëjmë edhe ma mirë, edhe më tutje këna me vazhdu me programe tjera. Ashtu dhe isha me më falenduru shumë atyne që kanë qenë prezent, edhe atyne që s'kanë mujtë me qenë prezent, edhe mi falenduru dhe sponsorve donatore që në kanë përkrahu shumë, mendoj se edhe ata shumë janë dalë kënaqën, një ka pëlqyrë, që ato që i kim premtu, pak ma mirë ju ka dalë, edhe gjithë e ka alëmë për herë atjera që gjithë qysh do të bashkëpunojmë. Edhe ndështëta me kërku prej kolegve, mës me qenë ka që të në shumë, që herë të avonë dhe i ditë me mujtë me majtë një njarje me karakter garus, pa tjetër, do të mundohemi. Falemderit shumë që ishe këtu, juroj suksese. Falemderit shumë.